A e kujton ndonjë sherr për shembull që ki bo në shkollë fillore ose të mesmen? Shumë problematik, jashtëzakonisht. Shumë problematik. Do të thotë, je konë shumë energjik, gjithmonë. Jashtëzakonisht. Sidomos në shkollën e mesme, jem konë në klasë me njënin prej shokëve të mi, Edmundin, edhe jem konë bankë me to, edhe jashtëzakonisht shumë shpesh herë i suspendum. Për shembull, ça u konë interesant, kisha qef me hek atë farë neunkën që e kena pasë në klasë, e me shti telefonin atë, edhe me lanë naj farë muzike, veç për me prish. Me bo problemet klasës. Po, kom foto në Facebook që i kom bo tash në limi, për shembull, delsha me marrë naj farë klyshi t'vogël, kështu ato në oborr shkollës ose jashtë, e bisha në klasë, edhe kisha qef naj farë qësi ekstremi me bo. E çfarë nxënësi ke qenë? Mesatar, do me thonë, u konë 3.7, 3.8 mesatarja, me 4 e kom kalu. Ata persona që ki pas ndoshta shokë e shoqe të klasës, a ndodh me të shkru sot edhe me të uru? Shoqnia jem nuk ka ndryshu, ata cilët i kom pas shokë prej shkollës mesme edhe shoqe hala i kom.